aty ku jeta na shpije dhe dalim të lumtur. Aty ku ëndra prihet zgjatet e zgjatet. Spitali i përgjithshëm PanMed. Spitali më i madh i licencuar në Kosovë dhe i vetmi që i plotëson standardet spitalore. Ekspert vendor dhe ndërkombëtar. Kushte optimale. Për kujdesje veçante maksimale. Për kushtim, teknologji avancuar. Metodat më bashkohore kirurgjikale. Spitali i përgjithshëm PanMed, sinonim i suksesit, shpresës dhe jetës.